që nuk është po të jetë Kristi. Definicioni i skenarit është kjo këtu. Çfarë po ndodh tani? Më vjen keq. Ka një javë, kanë një javë më kanë vlerësuar. Çfarë nuk kanë thënë te Marinela, çfarë nuk më shkruan, te çfarë nuk më thoshte behind the scenes ti e kështu. Un jam e kënaqur që të kam takuar ty në jetën time. Tani del Marinela me një deklaratë të tillë. Ka shans të bësh ti e djalë shumë i mirë, je shumë i bukur, je më i miri nga të gjithë. Nuk ka shans të bësh ti aktu që të vi edhe të mbështesë ty për bamirësi. Ne të tjerat nuk e bëjmë dot. Kristi, një sekond, ti the që keni të dashur. Po. A do ta marrim telefonin tim tani direkt, ta marrësh ti i pari ta kontrollosh? Bravo. U s'kan të dashur jashtë. Unë e lash të dashurin, ishte dashuri tim 100% për ty. Por ti nuk di të vlerësosh. Sepse e di pse nuk vlerëson, sepse ty të pëlqen vetja. Po Marinela, po çfarë? Të duket vetja sikur kush je. Jo, nuk i pëlqen okay. Vetja. Të pëlqen vetja. Të tjerat që ka jashtë. Nuk fal dashuri, nuk fal komplimente, edhe komplimentin me zor ta mora. Un komplimente kam dhënë ty që në fillim. Tani më vjen keq tani që neglizhon deri tani çdo gjë që kam thënë unë, që kam bën për ju. Komplimentet i kam thënë. Deri tani ne nuk hedhim poshtë asgjë që kemi kaluar bashk. Ama tani nuk kemi më interes për ty, nuk e kuptoj pse ndihesh kaq keq me veten tënde dhe me ne. Kur thu nuk kemi ne, kush është? Kleona Tela. Mirë pra, okay. Duhet të drejtohesh me ju, kështu që jam ne. Jo, po ti a the ju. Ti po flisë vetëm për veten, besoj. Për vete pra fola, po me çfarë me çfarë po dëgjoj, me çfarë po dëgjoj atë të vajzat e tjera në të njëjtin mendim me mua. Jo, dhe nuk kanë. Dhe çfarë lindë drejta që të them ne? Nuk kanë. Nuk kanë çfarë mendon Nadesh për shembull. Mund ta di çfarë mendon Nadesh. Po si ti po zot usa. Shpresa shumë. Po, pas kom zon. You funny. Tu sais, quand en français on dit se tirer dans le pied. Comment? Quand en français on dit se tirer dans le pied. Në fakt, në frëngjisht thuhet të tërheqësh këmbën zvarr. Tu viens de le faire. Edhe sa po e bëre. Parce que tu peux pas avoir un discours, et on en a parlé, tu peux pas avoir un discours et des actes opposés. Sepse ti nuk mund të kesh një fjalim, nëse mund ta themi kështu, edhe fakte pra që nuk përkojnë, në veprime që nuk përkojnë. Nuk funksionon kështu. Çfarë? Nuk po kuptoj çfarë. J'ai pas compris dit Christa. Tes images, la compilation de ces images n'apporte pas l'image de love story. Imazhet tua nuk përfaqësojnë si thuaç imazh de love story. De la personne qui cherche Të personi që kërkon a rencontrer quelqu'un a Mir, po ju jeni të personi që kërkon të paktën si të takoj një person. Një sekond, një sekond. Si ka mundësi un këtu? Flas me femra, që okay, një ose dy s'ka të dashur këtu. Ju keni gjithë, domethënë marrëdhënie jashtë, e di un shumë mirë, ma keni thënë, jam 100% i sigurt për këtë gjë. Si ka mundësi prisi nga mua të njëjtën gjë? Pse më drejtoni mua kur ju? Jo, kam një pyetje, pse e dekonspiron vetëm në këtë moment tani këtë informacion për ne? Pse e dekonspiron jo, tani? Jo, se deri tani ta them mua tani pse. Do na kishë ndihmuar dhe ne shumë si shohim jo, se kishim sjell vajza të tjera sepse marrim kohë televizive. Ta them se. Tjera që mund të ishin ulur aty shumë bukur dhe Ta them se un kisha shpresë që dakord, Kleona ka një të drejtë diku për interesin që kemi ne të dy. Do të them për ato që kemi pas, un kisha shpresë që këto vajza do ishin pak më të për të hapura. O Kristi, me gjërat që thonë që bëjnë. E prandaj unë këtë se kam komentuar asnjëherë këtë pjesë. Po tani që është e qartë që është konspiracion kundra meje, unë dua ta nxjerr të se unë nuk mbroj veten këtu, po unë them situatën, se unë ndjehem keq të kem një vajzë përpara që kanë lidhje jashtë, edhe pastaj të më kthejnë gishtin mua të më thonë jo, po ti, jo, edhe ju. Jo, pse nuk e refuzuar? Ju, pse nuk e refuzuar që të vazhdosh si? Rrugtimin tënd këtu me vajza që ke ditur që kanë një lidhje jashtë? Po dhe tjetri që do vit, do ballafaqohet me njëtën realitet. Po çon si ka ti flet për veten tënde, do bëj zgjedhjen tënde, si mund lejosh ti për kenarin tënde si djalë që të flirtosh dhe të dalësh të detë me vajzë që kanë një lidhje tjetër që duan me të sandalë? Unë nuk kam detyrim ato ti çojë në krevat ose ti të kem absolutisht po të nisësh romancë ti mund ta lidhësh në një lidhje të fishë. Një romancë mund ta lidhësh në mënyrë shumë të kontrolluar, të kufizuar, siç po bëjmë gjithë tani. Unë nuk e kuptoj pse ngre akuza në përgjithësi. Do me thonë, kush jetë ti të ngresh akuza në përgjithësi? Kriti, ti ke lidhje jashtë? Ku mjefti mua që të na përgjithësosh, ti duhet flasësh, okej. Jo, po fletë për vajzat që kanë në grupin e ti, nuk po fletë për vajzat. Jo, a i tha ju, ka që shparë që thot ju të gjitha. Unë se kuptoj
Toni rridhe qesh, nuk reagon fare kur ai prek. Kur ai prek, jam tu qesh. Kur ai prek edhe vajza do të ketë ti. Jam tu qesh, mos fillo ashtu, jam tu qesh, është pa drejtë ta bëjnë këtë diçka, se në fakt nuk them si ka 100% vërtet, po është vërtet. Është vërtet edhe ju e dini shumë mirë. Kush është vërtet? Është vërtet. Si kanë edhe kur ne flasim mbrapa skenës, ne flasim me njëri tjetrin shumë hapur. E dim për njëri tjetrin sekretat më të mëdha. Edhe të bëni ju të mblidheni, edhe ta sulmoni po këtë diçka. Mirë, nuk them unë si kam bërë drejt me ato gjërat ose veprim. Ne nuk po sulmojmë. Se sfola. Se thon kur isha ti qesh. Ne po të rishemi. Ju e dini shumë mirë. Shumë mirë e dini.